vetëm financimi ja në skrapar se e di zotëri, janë vetëm financimi, ishte 400 dhe 500 euro. Sot që flasim nuk dihet nga kanë ardhër këto para për të financuar kultivimin në këtyre parcelave. Me ushqimet që mbaheshin kultivuesit, ishin ushqimet më shtrejnë dhe që mereshin sot në një nga supermarketet më të shtrejnë dhe të Shqipëri.